Befason studimi më i fundit, kura që ju mbron nga COVID-19 ndodhet në natyrë. Një mjek i Universitetit të Bostonit thot se një sasi e mjaftueshme vitaminës D mund të ulë rrezikun e infektimit nga COVID-19 me 54%. Njerëzit kanë qenë në kërkim të ilaçit magjik duke pritur vaksinën dhe duke mos bërë diçka kaq të thjeshtë. Doktor Michael Hollicks, profesori mjekësisë, filozofisë dhe biofizikës në shkollën e mjekësisë të Universitetit të Bostonit, dhe kolegët e tij studiuan monstrat e gjakut nga më shumë se 190.000 amerikan nga të 50 shtetet dhe zbuluan se ata kishin nivele mangësie të vitaminës D. Kishin 54% pozitivitet më të lartë të COVID-19, krahasuar me ata me nivele të duhura të vitaminës D në gjak. Rreziku i marrjes koronavirusit vazhdon të bjerë, ndërsa nivelet e vitaminës D uriten, tregon studimi botuar në Bibliotekën Publike të Shkencave, një revistë e vlerësuar nga kolegët. Sa më lartë statusi juaj i vitaminës D, aq më i ulët është rreziku juaj, ka thënë mjeku. Shumë njerëz kanë mungesë të vitaminës D, sepse ka vetëm sasi të vogla në ushqim, ka thënë ai. Shumica e vitaminës D vjen nga ekspozimi në diell dhe shumë janë të privuar veçanërisht gjatë muajve të dimrit. Por vitamina e diellit është e lehtë për t'u gjetur dhe realisht e lirë në dyqanet e barnave, e kështu marrja e pilulave të vitaminës D nuk paraqet asnjë rrezik. Është krejtësisht e sigurt. Është konsideruar ushqimi i dekadës, ka thënë mjeku. Vitamina D shtyp çlirimin e tepruar të citokinës, që mund të paraqitet si një stuhi citokine, një shkak i zakonshëm që sjell infektimin me COVID-19.